Fëmijët gëzojnë më shumë për festat e fundvitit. Festat zgjojnë gjithmonë imagjinatën e fëmijëve. Entuziazmi i tyre është ngjitës. Edukatorët dhe fëmijët e kopshtit në nënshkruesi pavarësisë Nebisefa organizuan një festë të vogël me rastin e festave të fundvitit. Vogëlushët shpërndan dhurata që i kishin bërë njëri tjetrit, duke shpërndar së bashku me dhuratat edhe shpirtin e gëzueshëm të festave. Kamera jon filmoi këto momente emocionuese që u kthyen në kujtime për fëmijët e kopshtit dhe prindrit e tyre. Traditat si Krishtlindjet, Viti i Ri apo festat të tjera tradicionale i ndihmojnë ata për të krijuar një personalitet sa më të qëndrueshëm, të gëzueshëm dhe miqësor.